Vendosat Arratise ishte 19 dhjetori i vitit 1964. Duhet kaloja zonën malore, ishte ftohtë, binte shi me suferin. Kisha veshur dy palto dhe pantalona trasha, por fati im i keq, rash në prit. Më lidhën dhe më sollën në post në Rehovës, pastaj në Ersek. Në shtëpi kisha lënë gruan dhe 7 fëmijë, më i madhi ishte 10 vjeç. Atje më rrinte mendja, në orën 5 të mëngjesit më futën në biruc, më zhveshën dhe më shtrin në një arkivol. U i kalon të nën të, u ka të ndisa keq. Më binte lkura si e gjarpri, edhe ata hapnin sportelin dhe më pyesnin. I e gjall, erdi një grup nga Tirana, prokuror dhe hetues, isha në biruc në parë, sa hyën koridor, në krahun e majt. Sa erdhën u ngrita në këmbë, atje t'i jepnin çdo dy orë një cigare, duke i sikur më nxirrte ndonjë duft. Brenda asaj biruce kanë mbetur lotë të mi. Jepni një cigare, tha njëri nga prokurorët, dhe pastaj u drejtua kryetarit degës, hiqeni nga ajo dhomë, se do vdes, edhe kafsha nuk jeton atje. Më futën në një biruc tjetër, më jepni një batanie në orën 21 dhe heqni në orën 5 të mëngjesit. Bëra 4 muaj e gjysmë hetusi, në atë biruc, e të mërshme. Pse më ke bërë, moj nën, kështu thosha, mëngjes e mbrëmje. Unë kam lindur në Galli, ka tundi taq, lartë. Familia ime ka jetuar mirë derisa u bë reforma agrare. Prindrit nuk morën pjesë as me ballin as me partin, qëndruan indiferent. Unë u martova me vajzë në një familje e me pronët sekuestruara. Që nga 53-shi filloi lufta ndaj nesh. Kufizoheshim në veprimtaritë shoqërore, nuk thërriteshim në mbledhje, nuk pyeteshim për asgjë. Kishim të lashe nga më të ndryshmet, ndiqeshim dhe përgjoheshim. Në lagje ishim 8 shtëpi, 2 ishin kulak, ndërsa të tjerët ishin ushtarak. Kishim punuar me zogun. Me i fjalë qyeshim kundërshtar të regjimit. Të gjitha këto i mendoja gjatë kohës që më bënin hetuesi. Megjithatë dola në gjyq, ku dënova 15 vjet. Merdhi gruaja, djali dhe vajza e madhe. Më takuan, por si mbajta dut lotët, nga fëmijët. Gruaja më dha kurajo. Pse qan, më tha, ti je burr apo fëmijë? Ishte veshur me xeza. E pyeta, pse je veshur me xeza? Mos ka vdekur djali i vogël? Jo, tha. Unë fëmijët i kam si molla, por ti të mos e kishe bërë këtë. Unë do rrëmoj dhe unë si urithi dhe fëmijët do t'i mbaj. Ti si lumir. Mua s'më mbaheshin lotët. Bas dy ditësh do më transferoni në Korçë. Grua erdhi përsëri, kishte marrë me vetët 7 fëmijët. S'kam për të harruar atë ditë. 3 muaj qëndrova në Korçë. Pastaj më transferua në Elbasan, ndërtuam një fabrikë. Pas një viti na shpun në Fushkruj. Në korrik të 65-s shkuam në fabrikën e Elbasanit. Në atë fabrikë mbaruam deri në fund vitit 66, pastaj shkuam përsëri në Fushkruj. Në prill 68 kemi shkuar në burgun e Spaçit. Dielli dilte në orën 11 dhe perëndonte në orën 14. O Zot, çfar humbtire. Na bënin instruktazhin e punës, zgjodha frontin më të vështirë, kisha lënë 7 fëmijë mbrapa. E bëja normën 250 deri në 300%, u dërgoja nga 2000 lekë çdo muaj. Një ditë smundat ngjitesha në një orxhak të lartë, pata frikë. Edhe dy të burgosur tjerë gjithashtu. Na lidhën pas pemëve gjersa mbaroi turni, pastaj na futën në biruc. Qëndronim në këmbë, me batanijet në kokë. Mbi vete ishte edhe rubineti ujit, po të kishe pretendime të hapnin atë. Unë punoja me një vlonjat, kishte patur një shok fëmirie, të cilin e kishte shtuar nga mbytja në det, e quanin Bekir Bekiri. Rastisi që e prunë komandant kampi, kishte qënë në par komandant kufirin kakavi dhe e kishin transferuar aty. Bashkëvuajcim nga vlora që hej Fadil, ishte dënuar me 12 vjetë për mos denoncim, sepse ishte larë me një të deklasuar dhe s'kishte raportuar në deg. Aty kam parë një sken interesante. Komandanti isa po emruar i kampit Bekiri e pa shokun e ti të fëmiris, Fadili, ju hoth në qafë, të keqen vëllaj, i tha me stërve, ne u shtangëm, aty ishte kryetari degës, komandanti dorzues, operativi dhe punoj stjerë. Këti asja bëri syrit të, e puthi si vla, e mbajti këtë miqësi. Edhe në atë kokë ishte njerës që strembeshin. Kur vajtë më spaq, më kujtohet Mustafa Bajraktari. A i shfridzoj një minierë të geologjisë dhe doli nga burgu, mundi të Arratisej, u aktivizua policia dhe repartet ushtarake, e mbërthyë në afër kuksit. Ishte djaliri, 22 vjeç. E sollën në kam për ta parë ne të të merroheshim. E mbanin 4 veta dhe rrihnin barbarisht, e mbuloj gjaku. Nuk i hejmo se kush ishte. Kështu e psoj edhe një djalë nga Vlora. Ai nuk punon të dot, ishte i ri, 18-19 vjeç. Nuk punon të dot në front, në thellësit galerive. U kishin thënë, në zirmëni në si përfaqe. E futën në biruc një muaj. Kur e nxorë në ndejmë, vetëm gurmazi i duke. E futën prap në punë. E solën të lidhur në kam.
Kur i hoqim prangat mes të kampit, nga dëshprimi i madh ju fut rrëthimit. Kampi ishte me dy rrëthime, ju fut rrëthimit par. Ndali, tharoja, ktheu pas. Me siguri ishte njeri i mira i djali në vendroje, i foli përsëri. Oraman, ktheu prapa. Qilloi, tha djali nga Vlora, qillo për para. Ju hoth rrëthimi dyt për të kaluar ma tan telave. Atë heroja e qilloi dhe e vrau. Nuk dihe jas kockat ku i shpini, i hidhni natyre rëpirave e honeve të thella, të gjorat nëna që prisnin të ktheheshin djem. Në majtë 73-shit përjetova edhe revoltën e Spaçit. Unë s'isha organizator, thjesht një burgosur që urreja regjimin. U revoltuan gjithë të tjerët, u bë alarm, pastaj erdhën gjithë oficerët. Nga përleshjet e para u ikën kapelet të banjat poshtë. Filloi revolta masive. Nuk duam të punojmë në minier. Jemi futur në burg pa drejt. Kërkojmë që çështja jonë të zgjidhet nga organizata e kombeve të bashkuara. Kërkonin takim me kryeministin Mehmet Shehu. Komanda u çorodit. Mblodhën sampist nga Tirana, shkodra e Durrësi. Katër shok na i pushkatuan, Dervish Bejko, Skënder Daja, Palç Zefi, Hajri Pashaj. Pas kësaj filloi një terror i papara, ndaj gjithë të burgosërve. Ndërkohë merrja lajmet shqetësuara nga familja. Ishin aq në krizë, aq keq, aq shumë vuajtën, sa nuk tregohet. Kur hyra në burg, filloi urrejtja ndaj tyre, fëmijë armiku, fëmijë reaksionari, armiq të pushtetit popullor, kështu i cilësonin, publikisht. I dërgoni në përpun të rënda, shkollë fëmijëve nuk u dhanë, djali i madh mësonte, i shkëlqyer ishte, edhe një vajzë tjetër kishte pasion muzikën, nuk i dhanë asnjë drejt studimi. U lirova në 15 qershor të 78-s, pasi bëra 15 vite burg. Në shtëpi çdo gjë mund duk ndryshe, sikur ishte fshat tjetër, sikur ishte tjetër shtëpi, sikur kishte ndryshuar gjithçka. Fëmijët nuk më njihnin. Dy vajzat kishin marrë një shport me vezë dhe do vinin në Ersek. Unë kalova me valigje atje. Kur një fshatar më njohu, më përshëndeti dhe më pyeti, i takove çupat? Ku i njoh çupat, i thash unë, cilat ishin? Ato që kaluan, më tha, Merita me Zhanetën. Kur vajta në shtëpi gjeta fëmijët, më qëndronin larg, nuk më njihnin. Për të ruar nuk na vinte njeri. Fillova punë në një brigadë foragjerësh. I plotfuqishmi dhe operativi i zonës më provokonin her pas here. Vinte operativi dhe më thoshte: "Ti dje dole nga burgu, ki parasysh se ty të besojnë, të lafosin, e shfaqin atë që mendojnë." Merdhin majt hundës, i thash gruas, a marrim fëmijët dhe ikim, të në përkumbur jemi këtu, bëjmë i gjymë, ja të vritëm, ja të shqiptojmë, se mua përsëri brënda do në fusim. Ishte një ndjek jetë mershme, as të grope e silajit s'na linin punonim, se mos hidhim ndo një dhe helmoheshin lopët. U gëzuam shumë në 91-shin, menduam se do ndryshon të diçka, zdo kishim pun me sigurimin e shtetit, me ata i këna kishim burgosur e torturuar. Ky ishte rëfimi trondic i Medicankos, i cili provoi galerat e regjimit komunist. Faleminderit.